6 marsi dhe sigurisht mund të kishte edhe një rrugë tjetër, nuk kishim fare këtë, po unë besoj ja ku jemi përpara të dy palët kanë dash fundit që thonë që ne bëm tonë. Zoti Piroli e bëri shumë të qartë qendrimin e tij. Edhe zoti Nallbati ka thënë në atë domethënë do të bëhet skandal primar. Në fund fare ky është qëllimi. Më pas është një proces i bashkon të tjerë. Pra, unë e thash, unë vetë si vot, në 14 maj një vot kam. Edhe deputetët e tjerë. Dakor. Rënë diferencë dhe bëjnë ata qindra mira, pe që do votojmë i bazë asa një shojë. Unë mendoj që e gjithë kjo histori në fakt të regon asgjë tjetër vetë se dobësinë e opozitës. Grupi i Zotit Berisha që përfaqëson edhe Zoti Ali Beri, e kupton shumë mirë që me gjithë forcën që mund të kenë brenda asaj që quhet Partia Demokratike, në të vërtetë janë të pamjaftueshëm. Dhe në të lloj kuptimi edhe bashkimi me Zotin Meta i bëm prapë të pamjaftueshëm. Dhe kjo besoj ishte një arsye për të cilën pavarësisht se tani thonë që janë ignorantë. Pamjaftueshëm ku provuat që janë pamjaftueshëm? Zëhet prandaj bëhet. Jo, tani pamjaftueshëm për Dina Lebejën. Si, si, duhet ta dëgjoj. Shumë mirë, duhet ta dëgjoj. Të pa të pamjaftueshëm për të fituar zgjedhjet. Po që s'e bën akoma mësh. Si kush e tha? Do të jetë 6 muaj. Po mirë, pra, kjo tani, domethënë, deri tani nga të dhënat që kemi, kjo duket tek Rama ska i ka të kundërt të dhënat. Të dhënat e fundit nuk e di si ka Rama, nuk kam folur me të. Shikotojni ti. Ka që shkon mirë. Po mirë, që në kushte normale. Se tani po bënit mua bet çesh. Se gjithë dakord. Un po them një gjë si e mendoj unë, domethënë në aq me modestisht në atë lloj analize që bëj, domethënë që ju jeni të pamjaftueshëm dhe prandaj dhe është normale që të jetë kështu për shkak të gjithë kësaj historie që nga shtatori i vitit kaluar e deri tani, ku opozita është në fakt e hallakatur, e shpërbërë me problem shumë të madhë për në vetës, ku problemi kryesor është Zoti Berisha vetë. Dhe kjo është ajo çfarë evidentohet në të gjitha ato që thoni dhe në të gjitha ato që nuk thoni. Dhe natyrisht që një arsye për cilën juve shkoni drejt Ali Beaj detektive, të cilët deri dje janë atë muat, i tha që janë zgjatimet e Ramës, janë vegla të Ramës, i vut epitetin Ali Basha e kështu me radhë. Arsyeja është sepse të paktën e tha dhe Shkullaku, përpara opinionit publik, ju në këto zgjedhje duhet paraqiteni jo si të coptuar, po si të bashkuar. Kjo është ajo çfarë unë shikoj. Një. E dyta, halli që ju keni është edhe në drejtim të asaj se si do të futeni në këto zgjedhje. Do të futeni si një grupim politik që s'keni as emër, as flamur dhe as vulë? Aty do të koalicion. Apo si, do të si e vërteton këtë gjë sapo? Si e vërtetoj. Po deri tani kështu jeni, sepse për sa kohë ajo ashkle që thua ti është akoma në gjykatë dhe ju presni. Ja, është bëj, ai është proces politik. Ai është proces politik. Procesin politik e lëmë njan. Ka, domethënë, i çështja e mban apo se mban çështje politike, se të njëjtë kuptojnë. Kush ti je jurist? Mirë, keq, bën një lojë të Edi Ramës. Ka kleçka të cilat duken procedurale, por janë shumë të rëndësishme dhe kjo është shumë e rëndësishme për juve. Do keni një flamur apo do shkoni pas një flamuri tjetër siç vajtët 6 mars. Kjo është një dilemë që ju e keni, është kot ta mohoni këtë. Po do t'ja pun një përgjigje pak dhe do ma arsyetosh pse është ashtu si thua dhe jo kështu se. Po është kështu se ky është fakti. Praktikisht. Cili pra është fakti? Praktikisht i regjistruar në gjykat është Zoti Basha. Domethënë, dhe sekretari i përgjithshëm i cili firmos dhe